Veil Brotherhood. Një vejl për e uritur, kish dalë të kërkon të ushim. Ecec, dhilpra u gjend para një pjergull e rushi. Rushi ishte i pjekur dhe kishte marrë një ngjyrë blu të bukur. Mjalt ishte bërë, por pjergulla ishte e lartë. Dhilpra besonte shumë te vetja. Kërceu me sa fuqi kishte, por nuk arriti dot. U hov e u hov sa u lodh, por vilet e rushit nuk i arrinte dot. U hov edhe një herë të fundit dhe mblodhi buzët me përçmim. E, është rushi pa pjekur, tha dhelpra pa e kthyer më kokën te pjergulla.